Ndërpresim zërin e Amerikës, kryem drejt për drejt me zotin Basha të Kastiri. Ndërtimi dhe firmat fantazm që u bën gati të vjedhin këtu 20 milion euro për kilometer nga populli më i varfruar i Europës. Shpesh kam qenë këtu dhe kam dhënë mesajet e mija për zhvillimet e vrullshme që nëzorë në pa korrupsionin më të zi të Edi Ramës dhe oligarkëve ti me aferën e Unazës që sot është bërë skandal ndërkombëtar, me aferën e zhvendosjes lanës që tregoj dhe njëherë se rrënjët e Edi Ramës dhe qeverisjes ti janë të krimi organizuar dhe pastrimi parave të pistat drogës, me faktin që gjitha kjo do kishte kaluar pas një gjurmë dhe shtëpitë e qindra banorëve të kësaj zone, mijëra banorëve të kësaj zone do ishin rrafshuar, po mos kishte qenë për një vendim që ata morën, që këta banorë morën. Që mos ta ulin kokën, që mos dorëzonin me errësirë shtëpitë e tyre, vatrat e tyre, dinjitetin e familjeve të tyre, të ardhmen e voglushëve të tyre, po të bashkoheshin, të qëndronin, të protestonin, të përballeshin, të përplaseshin për drejtësi, për liri, për kushtetutë, për pronën e tyre dhe për dinjitetin e tyre. Çdo protest është vendim. Dhe tash 127 ditë net, këta banorë kanë marrë vendimin për të mos ia dorëzuar dinjitetin e tyre, të ardhmen e tyre, mafjes dhe Edi Ramës. Sepse këtu vendimet nuk i mori ligji. Vendimet nuk i mori kushtetuta, nuk i morën njerëz të zgjedhur për të mbrojtur dhe përfaqësuar interesat e qytetarëve as Tiranës, as Shqipërisë. Këtu vendimet, siç e din gjithë Shqipëria dhe gjithë bota, i mori mafia. Mafia e ulur kokë më kokë me Edi Ramën. Vendosi që në një segment ekzistues rrugor të shpallë një tender fantazëm me një projekt fantazëm me një vlerë rekorde edhe për Japoninë, prej 20 milion eurosh për kilometër, që ky tender të ndajnë tre pjesë për të eliminuar shanset që ndonjë konkurrues i huaj të futej e t'ju prishte pazarin. Se në këto tre pjesë nuk pati asnjë ofertë tjetër se kompania që u fut vëllezrit Hysa nuk solli ofertë financiare, ose sepse u pagua, ose sepse u kërcënua, ose për të dyja, se çdo tender u fitua në limitet e fondit. Dhe se më vonë u provua se një nga kompanitë as nuk ekzistonte fare. Po fare. Ishte një falsifikim, jo shqiptar, por falsifikim i përmasave botërore. Ja pra, këtu në Unazën e Re, vendimet i mori mafia, i mori Edi Rama, Afrim Qendro, Damian Gjiknuri dhe mafiozët e lidhur me të. Por, vendimin final nuk e mori dot. Solli FNSH-n që arrestoi fëmijë e Burgosi e shoqëroi edhe nëna Shtatzan. Leshaj, kjo vegël e krimit të organizuar dhe Edi Ramës dhunoi qytetarët atë mbrëmje, por nuk i theu dot. Nuk i theu dot Edi Rama me hordhitë e tij, as me ata tjerët që janë më të këqi se policët e Dajakut, analistët e blerë në ekranet e blera, që i bënin jahon një perversi të shturur që i thot qytetarëve të vetë shpelar, kadri e Ramadan, e që vetë vetë përfaqëson lumin e lumit kësaj shoqërie, lum që ka ardhur koha të pastrojë me fshesën më të madhe, me bashkimin më të madh popullor. Dhe do të pastrojmë. Koha e dutve po merë fund, bashkë me kohën e Edi Ramës që ka marë fund. A i është një kufon politike dhe banda e ti, a i dutve që qeveris vendin, i ka ditët e numruara. Vendimet, mendoj se mund t'i marrë ai si që ka marrë tash 6 vite duke ju fut shqiptarve, çdo shqiptarin xhepin e tij,
me faturat e larta të energjisë, me faturat e larta të ujit, me taksat e rritura. Ka marrë vendime për t'ju futë çdo shqiptarin në tavolinë, duke i heqë bukën e gojës fëmijëve, duke nxjerrë 10 mijëra familje nga ndihma ekonomike në mes të katër rrugëve, disa prej tyre azilant. Vendimet i ka marrë ai duke mbyllur 50 biznese në ditë, 20.000 biznese të mbyllura. Janë turpje faqazes, krim i rënd, 10 mijëra krye familjar që nuk kanë sot asnjë mundësi të ushqejnë. Vendimet i ka marrë ai duke nxjerrë kundër ligjit dhe pa ligj mijëra njerëz nga administrata publike, të cilëve sot duhet që taksa pagusë dhe varfër shqiptarë t'i paguaj një faturë prej 100 milion eurosh. Vendimet i ka marrë ai bashkë me krye hajdutin Ilir Beqe dhe pasarësit e ti për të shkatëruar sistemin shëndetësor, për t'ju dhënë 100 milion klientëve ti dhe zhytur spitalet në krizë. Vendimet i ka marrë ai duke marrë gjitha pushtetet një duar, me ndihmën e kriminelve, me dëmk, derisa u kap me presh në duar. Këtu te ku Nazare, u kap me presh në duar te Teatri Kombëtar, u kap me presh në duar nga zëri Amerikës, duke vjedhur votat e shqiptarëve me krimin organizuar. Dhe tani verdikti është i qartë, Edi Rama nuk merr dot më asnjë vendim tjetër për shqiptarët. Ti je i paligjshëm. Je i legjitim. Je po i legjitim dhe i paligjshëm si kriminalët me cilët ke marrë pushtetin. Ndaj sot nga Unaza kam një mesazh për çdo qytetar, çdo qytetar. Ka ardhur koha që vendimet ti merrni ju. Ju duhet vendosni. Ju duhet vendosni, si që keni vendosur të nisim së bashku një rrugëtim që na bën bashk, më të vendosur dhe të qartë se kur, drejt vlerave europiane dhe drejt Shqipërisë europiane. Djegja e mandateve parlamentare të opozitës është vendimi më i ligjshëm, më demokratik dhe më patriotik i ndërmarrë ndonjëherë. Me këtë vendim, ne dolëm në krah të popullit, ne dolëm në krah të njerëzve thjesht, jashtë nga parlamenti i krimit, parlamenti i hajdutëve, i cili me veprimtarinë e tij është përgjegjës për gjendjen ku ndodhet vendi. Me këtë vendim, ne kemi marrë një hap historik për t'i dhënë fund një regjimi të kalbur deri në rrënjë dhe për të kthyer vendimarrjen. Për të kthyer vendimarrjen tek populli. Ky është vendimi që ne kemi marrë, që unë si kryetar i opozitës dhe kolegët e mi të Partisë Demokratike, të Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe aleatëve të tjerë parlamentarë kemi marrë. Është një vendimi drejt, është vendimi për mos qëndruar në krah të kriminelve, në krah të hajdutëve, por për qëndruar në krah të popullit, në krah të qytetarëve, në krah të shqiptarëve. Kuptimi tjetër i këtij vendimi është që si kudo tjetër në Europë, me këtë vendim tashmë ne kemi hapur rrugën që çdo vendimarrje tjetër të mos jetë më në duart e asamblesë krimit, as bandës kriminale dhe kryeja e dutit që i thot vetës kryeministër, por gjitha këto vendime të kthehen tek populli. Ju duhet vendosni, populli duhet vendos. Ju duhet vendosni. Ju duhet vendosni për të ardhmen tuaj. Ju duhet vendosni për parlamentin dhe qeverin që doni, meritoni dhe votë besoni. Ju duhet vendosni se si përdoren burimet publike këti vendi, taksat e këti vendi, se si investohen ato. Ju duhet vendosni që t'jepni fund një herë mirë
politikës e bërë njësh me krimin dhe kriminelve që krekosen kostume deputetës e kryebashkiakës. Koha ka ardhur të japim zgjidhje kësaj emergjence kombëtare. Largimi Edi Ramës është i pashmangshëm përballë bashkimit madh të shqiptarëve për ndryshim. Dhe kjo është rruga e vetme drejt vlerave europiane. Nuk shkohet në Europë me zgjedhje diktuara nga krimi. Nuk shkohet në Europë me një shtet që duke shkelur ligjin dhe kushtetutën, godet pambrojturit, godet kryefamiliarët, privon nga ardhmja fëmijët dhe mbron e lartëson kriminalët dhe oligarkët gabiçart. Nuk shkohet në Europë me një qeveri dhe një kryeajdut që nga mjesit e rindarë ke kanë mendjen si e si të vjedhin e të gabisin shqiptarët. Ky është kuptimi i shtetit që ka ndërtuar Edi Rama. Gjithë shka në këtë shtet bëhet për të pasuruar Edi Ramën dhe bandën e tij të hajdutëve. Ndaj, vendimi juaj për t'i hapur rrugë zgjidhjes politike që ne kemi propozuar është po kështu vendimi vetëm i drejtë që mund të merret në këto kushte. Ju duhet të vendosni. Banorët e Unazës vendosën mos ta ulin kokën. Ju duhet vendosni të hapim derën e Shqipërisë Europiane. Ju duhet vendosni që kur më në xhepat tuaj, në tavolinat tuaja, në shtëpit tuaja, mos të vendosin kriminelët me fytyrën, me fjalorin e shturur dhe me dorën barbare të Tiranës. Mos tjetë me aji zot në shtëpit tuaja, në familje tuaja, në bizneset tuaja, në shkollën e fëmijëve tuaja. Ju do t'jeni zot të fatërve tuaja, shqiptare do t'jeni zot të shtëpive tyre. Ju duhet vendosni të merrni këtë vendim historik bashk me gjithë shqiptarët e tjerë të ngritur në këmbë në valën më të madhe të protestave që Shqipëria ka lëhur që nga rënja diktaturës. Prandaj, me këtë vetie, ju duhet të vendosni, ju duhet të merrni vendimin, me këtë juftoj të gjithëve, me 16 mars kemi një takim me historinë, dhe ajo nuk do tjetë historia e triumfit keqes, po do jetë historia e triumfit shqiptarëve të bashkuar, Unaza e bashkuar ka për të fituar, shqiptarët e bashkuar kam për të fituar. Për t'i hapur rrugë një qeverisje që të zgjidhet nga vota juaj, e të largohet me votën tuaj, rotacioneve normale politike, njerëzve që marrin përgjegjësi para jush për premtimet që bëjnë, njerëzve që marrin përgjegjësi politike për zbatimin e këtyre premtimeve, njerëzve që ju përfaqësojnë dhe ju mbrojnë, nuk ju vjedhin e ju përçmojnë. Mos mungoni në takimin tuaj me historinë me 16 mars. Të gjithë bashk do të hapim derën e mbyllur të Europës. Me Edi Ramën nuk ka për të pasur Europë, nuk ka për të pasur negociata, ai sa që ka pasur 6 vite, nuk ka për të pasur as zhvillim, as përparim, tani më këtë e di gjithkush, e di dhe socialistët e ndeshëm, ju bëjnë thirrje dhe atyre, të bashkohen për dignitetin e tyre, familjes tyre, dhe të vlerave në cilat ata pasojnë. Të gjithë bashk, me 16 mars në takim me historinë e që do të bëjnë shqiptarët e bashkuar, as krimi, as oligarkia dhe as banda në pushtet. Faleminderit banorëve të Unazës për betejën tuaj, për dignitet, për shtëpit tuaja, për kushtetutë dhe ligjë. Mirë njohë çdo protestusi nga Roskoveci, Patosi e Fieri, në Shkodër, në Sarandë, në Durrës, në Tiranë, tek teatri, tek bulevardi, në Himare, ku do që ndodhen. Ora e Shqipërisë Europiane po vjen, fati juaj është duart tuaja dhe nuk ka forcë t'ju marrë. Zoti e bekon Shqipërinë, Zoti e bekon shqiptarët. Faleminderit. Tik tok tik tok tik tok tik tok.
Kemi qënë drejt për drejt me fjallën e Zotit Basha në protestën e banorëve të Astirit në Unazën e Re në Tiranë. Shkojmë tani në një hapësirë publicitare.